Qella sot dita mirë, pun po, diaspora po vinë, mirë boll. T'ja u lodha, mujta. Pak, a mu kalon. E, pej kajt po vjen, pej Zvicrës, a Gjermanisë, a. Të gjysh, ke keni fa stili këtë njëjtin e, no. Sa ki me nejt? Nuk e di sakt sa. Paj, mira, vdaj, Kosova që të homë, së gotë, me ikë, si ikë. Këto veç në dita në rënë, se njëjta kejtë. A po vjen për pushim, a për punë? Për familje. Aha. Familja thirrë edhe kur s'don. Dush me ardhë. Ama s'po m'dok është ti qysh, e ki një farë halle diçka se Nashta. Adresa, ha? Jalla s'pe një. Këto babe kam. Pas kam u gëzu kur të shef. Se di, se kom bo kur. Psa ka deka? Nuk e di, a është gjallë a ka dek. Qysh s'e din o burrë? Pse se kom dit as që kom babë. Jo, deri vonë. Po, pse s'ka me lypë me burrë? Kur u bo lufta, nona jem ka met shtatzonë. Baba u kthy këtu te Kosova me luftu. E i pas ka thonë nonës që djalin mundesh me lindë edhe vetë. E, valla ran. Po mas luftës, a s'keni pas naj kontakt, a naj sen hiç, a? Jo. E pse? Se nona i ka thonë nëse më len vetë, djali kurrë s'ka me ditë kan e ka babë. Kosova, oh, oh. A qa u bua se shkërkoq, a? Baba. Paska dek. Zotin xhenet. Vllau jem prej babës ka shku në Gjermani. Gruja e tij koka smut. E po s'kanë qu te familja vet. Sankovc. Stankoc? Sankovc. A munësh me m'qu, a din ku është? Po më se di, taksist jam unë burrë, qysh? Ama, po të bëhet shtrejt bre? Sa të dhe që të edhe. A janë boll qëtu? Paj, boll, boll, boll. A naj kafe, udhë ose naj... Qa? Nuk mund është më ndollë me një familjen tem ti! Ti s'ki familje këtu, shka që ku i rrit? Pum! S'ki nevojë me jam... Nuk po du mër burrë më të ngushtu, më të prish punë edhe ty. Ja, ja, ti punë, punë, s'më prish. Punë me prish, a di qysh, me lo njerin udhëve. Nuk ka kjo Kosova që shtu që po menon ti. Krejt ditën prej që erdha po ndodhin veç sene të çuditshme. S'e di. Po ama mos u ngut ngëm, se s'e kena kry hala. Çaj t'rusit a ke pi? Çaj çka? Çaj rusi. Kur ta pish, qëtu u, të shkrin. Nuk e di për qa është, veç. Okej, okej. Çaj rusi. Çaj e qet, valën, Okej, vlon, okej, janë do gota, Okej. përpara i kam pas me tri pika që tash kena avancu pak. okej. E qet, me limon, pa limon, me sheqer, pa sheqer. Ko do vene, këshyr ma qerën që të ma qajnë, a shkojmë. Pas na u knaqë sonte, okej. Ale. Okej, faleminderit. Me pi, Besart, jo me këshyrë. Po, po. Po i nxehtë. Qa i të bua, Besart? Gjys kile sheqer, që gjys ore të e përzi, pa pik sheqeri, qështu, qëre? I nxehtë, more burrë, i nxehtë është. Kush i nxehtë? Çaji. O Besart, burri qështu e ka, qëta i thojnë çaj rusi. Pse, pse çaj rusi i thënë, ky është çaj i zi? Shumë po vejet ka herë. Çaj rusi i ka met, një farë rusi, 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 normal, s'është çaj rusi, po i ka met që ashtu çaj rusi. Pse s'pe pin edhe ti? Jo, nuk muj ashtu. Ja, ja, bravo. Nuk muj. Ja, ja. Qo, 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 hade, u, u, e, një, një. O shumë i O, nxehtë. qo, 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 nga mu. Nga mu se të kina ose laj. Pse jeni këtu të Kosova që shtu një? O, qo, më në leti Kosovën, qo. Hade, u, pa, që, a vëtë edhe një. Edhe një, ha? E shumë i nxehtë. Ja, ja. Burri se le me një, a vëna qetë edhe një, hade. Që Jo, që tash? Mos u po të lash, afrim se nuk po muj mo. Pse? Nuk po muj se nashta është shumë i rëndë dhe mundet më lënë pa gjë. Mësohesh, ka dal dale, hap pas hapi, se në anglisht me thonë s'po di. Që sa vjet e pin ti? Pa i pej se moj me në vetën që një 15 vjeta, 20 vjeta, vllai. E ku pijet ma shumë ti këta? Në çajtore? Po, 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 me në çajtore kështu, po ti e pen, familja jote, naj kush, naj A, qytet. të na është një farë adeti, hajden çaj, a vde, hajden çaj. Dhe Me thonë hajden çaj. Që kjo me hajden çaj, a te one që shke orë në çaj, se e pas kom zhyt qëtu pak. O shumë interesant se krejt senat mi ka kallxu nona për të Kosova, po për çajin e Rusit kur. E, po që kjo interesant, na identifiku me qëto çaj, flija, pite, i kena do si tradicional, pogaç, spec me lëng, lëng me speca, ai njëjtë, a dhe spec me lëng, lëng me spec, po speca me gji, speca pa gji, speca me vo, speca pa vo, qështu i kem na. A besa që Amo, tu e kalu, a vde i mëson, kejt kemi hongër. shumë po folë, shumë pak po të marrë vesh. Afrim. Qysh shumë po të marrë, me dhe me konë po folë, veç- Jo, jo, po s'm ka ra burr kur me këto sene. Po faleminderit për te që po mi kallzon. Shumë faleminderit. Ani, që tash me kalimin e kohës, na dalëm, hajmë, pim qebapa, qyfte, pleskavic sharri, me biber, pa uf, uf, uf. Me kajmake, pa kajmake. Okej, kom shumë sene me mësu. Ki mu knaq, vallaj, ki mu knaq. Për që ata e mora udhën, po s'më dul që është afrim. Qa me bo që tash? Jeta qëtu i ka ka njerë, batica, s'batica. Pe pime dhe ka një qaj, që shtu të nxehtë. Unë nuk po maj. Jo, ko s'ka, jo, s'ka, s'po mund. Të na s'po mund nuk ka. S'po mund veç i smuti këtu. S'bohet. Ka një që shtu të nxehtë, ama veç ma pak sheqer, se S'po ta prishi, s'po ta prishi. tani po bim, po flajm, po shojmë nesër ditë e re, na fake e re. Inshallah. Me pushu ka pak, se edhe ti e lodh, edhe une, Faleminderit për teje që njëri i parë që më ke prit në këtë Kosovë. Nuk ishte lehtë be Afrim. Më rrit fëmija në qitë mënyrë. Me njonin prind. Masanej rritesh edhe troket secilën derë. Nga më besart, jeta i ka qëtu. Nuk bo më ngu ti je djali i ri, bon kejt. Po, mos ka munu edhe pak qaj bre, se banu pak hajgare, na jena mësu me këtë farë pune. Jo, Afrim. Jo, qaj muhabeti më pëlqej shumë, po... Ka njerë po lodhna në shpirt, mër burrë. Qysh... A dënohen në këtë botë njerëz të mirë, a njerëz të këqij? Nuk bon me menu ashtu. Mu ka imponu me menu. 27 vjetë, bre Afrim. Pa i këshyre, besart kejtë në rregull, po duhesh me pa jetën për para. A jeni krejt njerëz në Kosovë që nuk e prit një dikon, a, a janë krejt si te, a janë krejt këqij? Jo, besart, këshyre, njerëz nuk janë të njëjtë. Unë të prita se e pash pak a shumë situatën. Çka të muj me bu, unë si Afrim boj. Rrethanat i kishe asisoj që pak ishin ndërlikume si situatë. Po që tash, apet po të them me kalimin e kohës, senet ndrojnë. Je i ri, dallojnë pak senet, në Gjermani je rrit, në Kosovë është ndryshe pak, shohin njerëz me një sy ndryshe, kështu që a qo bim flajm, ose që do ndalëm na ikon, qysh me të nimune? S'po di as ku me dal. As kam jam sy. Boll ke bo për mua, Afrim, për një men, një gjinërë të kum falenderu, të falenderu na prapë të jetën. Jo, jo, s'ki nevojë me më falenderu. Kjo s'është kur gjo, burr. Na njerin e kena si zakon me s'me lon jashtë. Afrim, veç edhe një sen. Po më dhem shpirti se moshën e kam gati edhe vetë mu bo babë. Po, të dhe jo. Une nuk e pota fatin kur me e përqafu edhe mi thonë dikuj babë me këtë shpirtin. Ka njerë po me që i vogël, Afrim. Po me që i vogël me shumë sene. Unë jom met. Për babën, gjithmonë jetë fëmi. Besart, secili fëmi meriton mu rrit me prind. Ka pej atyne që nuk e kam pas asnjonin. Ti bile e ke pas fatin që e ke pas nonën. Kështu që, bënë djali fort, mos i shkep mend, hajde që unë i bim flajmë. Që, mere që telefon, ta kum dreq, këshyre, që tu e ki internetin, që tu i ki kejt, Okej. numri jam o që kë, kur do që don, më thirrë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ai, s'është kur gjë se pa telefon këtu s'bohet, a vede, është qashtu veni, burr. Ti dil, shëtit këshyre, Prishtina e madhe. Qyteti i madh, del shëtit pak, se unë duhet me shku vallai me punu. Se Po, pa po. punë këtu është problem, këshyre, s'bohet këtu pa punë, kurgjo, problem është shumë. Po Edhe, këshyri. këshyr tani, që diçka, këshyr, masi veç paske vendos me jetu këtu, për naj banes, i kam edhe unë do shok, qa do që i ka ti numrin e ki, thërrëm. Faleminderit, faleminderit edhe një herë. Hiç mos tani, se pa, Shumë faleminderit. s'bohet, hajde. Respekt, Ma, ma. hajde. Jepi ashtu. Hajde, që shtu, shtu. Që, me lula, me... E mira, shliro, shliro, se e jona që tash. Shliro. Edhe hiq stres ta la. Me qëto pare garant Gjermani, veç atë banjën që hinë me kishe pagu ty. Atje kanë fluturu çmime. Nuk e di që është u bo. E që tash për një me, qa ki plan ti me bo? Nuk e di hala. E... Ti a i ka të me shku në Gjermani, a? Una? Fesh të bo në e farë mrekullie, s'është që e ku menu këtë pra pune. Po, nëse do me shku, muj me t'jep çelësat e shtëpisë tam. Qysh? A ki shpi në Gjermani ti, a? Po e kam, ma ka lënë nona. Po në me njetë se po ata me shku, veç ma se pas ke shpinë që tash, po mbi ka me menu këtë farë pune, a vde se edhe barazum, ti këtu, unë atje, një me një. Qyre, unë po heci kada kadale, ti kqyre ato qëtu, qa ka qa s'ka, me harxhë se vallahi është drejtu tash. E, e kqyrëm naj ku. Okej, se edhe unë kam me po naj punë, ose naj biznes me fillu, ose naj sen. Më shka i jeta taksist ky biznes. Që që bëhet puna biznisit, shtenëm si punëtor që aty, të parin. Okej? Kry me e kia, Afrim. Faleminderit dhe piteje shumë. Edhe unë po heci, kada kadale, qa do që i ka unë jam këtu, veç punën e biznisit, mos më harro. Hajde, U kry. rato. Shumë, faleminderit. Allah ile ku mete Afrim, të kum thirr dje, sot, ti kërka hiq. Ajo Besart, funi muajit o burrë, që shtu e ka këto. Faktura, uji, rryma, janë shtrejtu sanat o burrë. S'ki. Qa ki me bu këtu, që shtu është? Afrim, ky Erolli, Çka e rolli? kush është, çka bën, a me çka merret, a qysh njihesh ti me ta? Po e rolli o njeri i rrezikshëm. Ama i rrezikshëm, kur thom i rrezikshëm, i rrezikshëm është. Ai për të mirin o i mirë, për të keqin i keq. Qysh, do më thonë, edhe i mirë, edhe i keq bashk. Besart ngëm. Ai për ty është i mirë. Për dikon i keq, qështu e ka ai. Mua i më tha që e ka njohë babën tem, edhe kallzej që më kanë lyp, edhe më thanë që i kisha ngja krejt. Seriozisht? Po, Qyre, Erolli, kur do me gjetë dikon e gjenë. Ato nuk e nal as shteti, as policia, as nuk ka kufi për to. Problem është me atë njeri. e... Ty çka të lidh me ta? Mu ka një mu pak. Qysh? Paj, i ka gjetë do pare fajde, qështu. Bërq. Fajde? Fajde. S'e di që është fajde. Qyre, fajdja është si banka, veç është pa letra, vëde? Në bankë shkon e nënshkruan, këtu nuk e nënshkruan, këtu mirë është vesh me gojë e lëni datë. Si ja kthen datë, hyp kamata, qysh i thoni ju atje cinc, që kjo e njëjta. Do më thonë, ky fare Erolli pas ka bon këtë vetën. Ja, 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 ngam, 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 më së gëtë, ngam, ngam, kthjellu pak se. Pare me fajde është pak ma ndryshe. Do më thonë, veç e donë. Këtu Okej. marrëveshjen e bën me gojë, e nënshkruan një farë letre, e ki datën, ja kthen parët, se ki, e të hyp, kamata. E sa pare a ki bashti? 10.000 euro, Rroga? 300. Shumë keq, bre burr. Tash më fal që po më keshët, po shumë Kina që të jena të hetu. Afrim dje jam taku me një çikë. Opa, pas ke hancu pak. Kena dal, kena pi, kena hongër bashkë. Masanej sonte e thira, po aja ishte familja vetë. Do më thonë, dhe pas ke kry këtë punën, pas ke donë me pi kafe, dark, sene, këtë, veç mësiti. Qa ke që këmë se të kum një ma herët? Mësiti, ë, kur të shkon me lyp dorën. Qysh ja lyp dorën? O e Besart, o e Besart se më hongre, o djalë, ngëm, mësiti, ë, shkon, mësiti. Si ti, qysh ke dalje pa me të, mësiti shkon e lyp dorën, Ja. në këtë rast. Po, Edhe dahet vada, vada që i cuja qysh? Po s'po të kuptoj o burr. O Besart, vada është data e dasmës. Ti e ke pa, e pas ke kry, do më thonë. Ja. Me pi, po, me hongër, po, kejt po. Ja. Që tash këtë rast shkon mësiti, e lyp qikën, e don datën, për hajr. Ha, tash, që do me thonë kje, ti ko kem si ti jem. Ja, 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 si unë e për këtë punë, ja, por, naj farë knauf me ngjita, naj farë qështu qatë na gjeni për dorë taksi, qatë mund, si jam në mësitit, si jam në për këtë punë. Afrim bre, une në vend temin për një naj huj, gjysh, po lypjes për dja çka po lypjes, burre, për që ta po të konsideroj pak kra. Qyre Besart, për 3 ditë, as hoxha, hoxhë nuk bëhet, a vëde. Këto punë shkojnë ka kadale, a vëde, është puna, një herë e gjenë shoqnin, tani e gjenë këtë femnën, këtë qikën, se pa lidhje, Mhm. tani ka da kadale familja, me rend shkojnë Ja. këtë të punë. Ja. Nuk, nuk bëhet këtë për një ditë. Po, si di, që ke rolli pak, nejse a shkojmë se shi. Hecëm, Allah, hecëm. Hec. Hec. Hade ka da kadale. Thirë me dal, nuk fol. Qa u bo, bu? Qa ki kështu? A je prish me atë qikën, a qa u bo? Qa ka ndodhë? Po që më prish me atë qikën, po... Shumë ka hup. Hudha o Afrim. Hudha më ka hup mëre. Që që burë të ka u bo, qa u bo kështu? Qa ashtu, s'po dihet as çka jam të bo, as ku po du me shkua, çka drejt që jam të lyp, as ku gjohe s'po dihet. Besar, ti pej Gjermanisë për që të punë beja orë? Po bre, po a erdha Afrim mëre për familjen tem. Prej që jam ardhi, jam që thoj një fjalë, jam të e lekët farë pune, kur gjosë jam të bo. E takova atë Erollin, dula i më tha, mos u merr ti se merrna one, me një farë formë më tha, shefo ti, ku gjo mos bë. Tash, aja s'po lajmërohet, as ku gjo s'ka pitina. Çka me bo tash unë? Allah, s'di qa me thonë. Besart, unë me të veç një herë në muj shinën. Po, po, e di që shihesh ti për parët e tua, po, na i san në rast me mu, mos të ka thonë rastisht. Ja, ja, me ty unë s'kam qa me fol për punë tua me ta, vete. Unë foli veç për punë të mija. Nuk di, nuk di, vëlla, e qa me bo, nuk di. Ju met, as anej, as kënej. Kënej kjo qikë, që më zatet me to. S'po di. Tha prom që po më pëlqen, po s'po di hala kush je. S'po di as qa me bo. Nga me ngu që afrimin e keq, me ngu. Punët e tua, qaj ki punët, i merë, i kryn vetë. Mos i le as në dorë të atij, as në dorë të këtij. Kap graj punëve tua, për qatë punë je qu je orë prej Gjermanisë në Kosovë. O Besart, E çka po thu me bo që tash o Afrim, une? me marrë me provu edhe një herë me shku te qaj shpi, me fol me atë. Ai një njeri është bre? Me shku apet e qaj farë Raifje me bo më përza dhe një herë tjetër a? Po s'ka lidhje, provo një herë, dy herë, tri herë, dhet herë. Duhet me provu, pa provu s'bohet. Ani bre Afrim unë e provoj, po... Po kush më kuptu mu more në fund ditës, kush e që burë, valla. Po s'ka lidhje, ajo është në fund fundit, është familja jote, është gjaku yt. A ndoshta t'i ka marrë mend ajo çika? Çfarë be, edhe me to pra me diskutum, Afrim. Tha që po më pëlqen, po, po don me ditë kush jam. Aja mirë e ka, ose edhe më po du me ditë kush jam, o burrë. Pa i mirë bre ka, po unë po të thom, edhe të kum thonë apet, para kësaj here, para 500 here. Mos i jep vetit stres o burrë, veç mos i jep vetit stres. Nuk ka punë që nuk bohet. Pa e provu, nuk bohet. Duhet me shku Besart. E po thu, do me thonë me shku. Thash, shkojmë bashk. A të çoj une, a... Nuk të lo vetë, o Besart. Po pa provu, mos e le. O bre Afrim, o a beson që ma du me marrë vesh. Kanë e kam familje, a, ku i kam more dajt more burrë, a, a, a i të ma kuptu shpirtin tem, po du me ditë ku i kam dajt. Për qëto? Shkoj në Gjermani, e kthejna një herë veç, a e di që kthejna dikun sigurt. Po, po, për qëto në po të thom, veç për qëto po të thom. Me shku me fol me atë bacin atje atë plakin, e provojmë edhe një herë. Në fund fundit, njeri bre është, Njeri i egër është valla. Ai, zbutët, kada kadale, zbutët, a vede. Tu tentu, tu tentu. E, kojt e ki nonën Besart? Të Pejës. Po, çfarë mbiemni? Uh, Abazi. Abazi, po. E po ngom që tash. Me fol me këtë Erollin, me ja bo dyqysh, ky Erolli ka njerëz nëpër komuna, nëpër kësi, me ja dhonë mbiemnin, tash sa mund e gjenë naj lidhje, naj diçka, ha? Ani be Afrim, ishalla më në banaj sen. Faleminderit shumë. E kur po thu me shku te shpia e këtij Raifit? Ja, më nisë për një herë, sa ma herët, sa ma herët. Valla be, shumë kisha pas qef me taku qëtë grun e dytë babës tem. Veç, po du me vetë be Afrim, veç, qa po më kallëzon na naj sen. Për babën, ose s'po di. Ishalla. Po, po, normal që duhet me shku, s'kem. Unë të kom thonë, me provu një herë, dy herë, tri herë. E, na qikën, qa u bovën e? Qa ka ndodhë? Apet ma kthe muhabetin te ajo çika mirë. Qa mirë? Ja kom be... Ja kom ble prom një dhuratë, Afrim, se ti si normal. Çfarë dhurate? Një arushë, për që ato. Qa ke ble? Arushë. Tash le të manë, burë. Qysh arushë, burë, këto tonë aty mësu ndryshe. Qysh ndryshe, çka ndryshe? iPhone, X5, X6, Ah. mos... Herë dhe herë jena për ato, Afrim. E, qa i keni punë, që shpje hecë kështu? Mirë, shumë qike mirë, po qysh thash, ko qef edhe e më njëf mu dhe unë ato. E qysh të, drejtë më thonë, dhe sa t'i qesë në terezi që të punë dhe mija tani këqyrë. Nuk e di e tjetës, kureq. Ama që ke mirë për do këtë, a? Qysh po kallëzon, se s'e kum pa unë, hale. Ka njëherë ndryshe kallëzojmë e ndryshe jena. Hajde, sa ma, hajde. Hajde, Besart, hajde. Ha, Besart, a je gati? Nuk e di. Qysh be Besart nuk e di, hajde, hajde, hajde him. Provo pak. Çka nëse Raifi s'u pranon apet? Po e provojmë Besart që edhe ai njeri, jo. Fund fundit merr vesh dikur. Hajde. O, kësha më morë vesh kush jam më Hajde. Afrim. Mora, a pse po më bani padrejtësi jo, Afrim? Besart. Po hajde vroj, po s'ka më pret. Vroj! Se s'ka faj, more djali. Hiq më! Jeni të mbo padrejtësi o njerëz! Hiq mu! Jo, Afrim! I kam drejtat e mia, o burr! A keni gjynah jo? U kry, bas, u kry. Ha. Qëre Besart, mos çfarë budallaki o burra, vëde shoqnia është për çdo punë, nuk është veç për ditë mira, është ka njëherë për si ditë vështira, duhet më të gjindë, të kum thonë edhe ma përpara për këtë punë. E po është në sytë e ti, Afrim, që Aj, për një mene ku më dënë hiq, s'don më po anej. Pa i qëra ajo është plak, pak e ka kryt e forta, vëde. Nuk do me thonë që nuk je ti gjak i tyne. Bile, bile, ti fole me grun e babës tënë. O, kur më ka përqafu, Mu dok si u bom këtë familja, se edhe ma hjeki mallin e nonës. Prej që ka dekë, kur s'më ka përqafë që ashtu, Afrim. Kesh të e ni me shpirt, po... Sa në ju presh gjithçka. Gjete familjen. Nuk të pranu. Bile, si të njashtë. E më ralla. Shta e më e këtë djalë se e ka zemrën e mirë. E të kalon edhe këtë sfidë. Hajde. Tek, qito. Si, po ma mirë në telefon. Na të la me pushu ti në telefon, a? Jo, bre, veç kesh të kqyrë pak çka, s'u kam rrijet pa lidhje. E, qyshi, a i ma mirë, shku njësh. Po, bre, ma mirë, po krahun jam tu e ni të lodhun shumë. Po, normal është se je plagos, veç pak kohë duhet edhe të kalon. Po, po. Ti shyqyr që ke pshtu se fort keq ke pas punë. Shyqyr ka dorë Zoti pshtove. Falenderoj Zotit për këtë punë. Se Allah e sti. Po dalun e jashtë, e jo rrini pak se keni naj muhabet në veti. Hajde. Jo, jo, neve s'na pengon. S'na pengon kurgjo. Hajde se i kum kryu në këto para juve. Hec, shko Shumë po të shkoj ka që ke ngjyrë që ta kom falë që t'jakni. Hec, shkoni atë. Shimi tani. Hajde se që. Hajde. Hajde se... Sot e ki Bajram. Ku ta dën, qa ta do loqka shpirtit, ko me t'qu. Veç lyp. Jo ba Afrim, isha shku mu ndreq pak se dona me kry një farë pune gjithë qysh bili të rregullona. Hajde për hajr, farë pune, qa u bu? Me, me vizitu donën, gjithë qysh dona. Ah, po, se pas në rrugë. Pse s'më kallzoj që burrë, unë e kisha marrë me veti. Po i dhnu pak o burrë. Qa, i ka qu hund, nuk e di qka edhe për që ta. Qa ka ndodhë? Një keq kuptim, që ato keq kuptim ke. Edhe, po këtë s'mujt me përballu edhe u idhnu dona. E për që ata dona me shku gjithqysh me e pajtu se kurgjo s'ke ajo. Hajde hyp në kerr, ka dale, rujo. Ja, se mirë, më stani. Hajde të qejt këfilli, se... Allahi. Jo. Mos u gut. Hajde. A po shkojmë? A po shkojmë më qethë? Se që e bo si i gjetë më burë. Po shkojmë te Alfa. Kush është Alfa? A, është një farë djali, na qeth, na bën njerëz. Tani, tako me donën. Anë, hajde, veç, kom nevoj. Hajde. Si më su kështu me najtë. Shtriju, veç A ruju. dhe të që ta është për që e thësha? Pa i pak. Anë, hajde. Oh, ku je babosh? Qa ke bo? A je mirë? A je lodhë? Qëto me marrë me ma ndreq, cakër me ma bo. Ka dal dale, që tash pe ullën, veç rujnë se po vrash. Hajde ka dale. Hajde ullë shtë. A më ime Desh që to, me qysh, o, Po, se sta. Qysh je? Mirë, qysh je ti, veç a kisha mujt me desh që to, Po, se... qëtë një mojnë. Hajde ka dale. Që nish pak... Veç më suko se i ka bu do salta para do dite. Po, se që, la unë. Faleminderit. Rri mirë, rri drejt. O, Afrim që i vogël. Afrim, që du me me po sot me ta? Me ma ndreq, me ma bu cakër, se kena një ditë fort të rëndësishme. Ama me ma qpua, Hajde u bo, hecë sot me. ama më së gëtë ka dal dale. Ja, ja, je kena me ndrejtë sot. Kallzo vetën qëtu. Kuri, Hajde. Rri mirë. Më ka bo se mund pas djallë. Pa, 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 pa. Nalo? Nalo, ja, që ta shumë e këshyri. Afrim. Allahu e ve djallë halal. Për e me, atë pëlqen? Ja, me Vetëm pëlqy mua më veç. pëlqen, pse jo? Pa, unë e duna një herë me ditë. Tani, Si ti Ka pëlqen kush e- Afrimit me mu në rregull. ka kush e din atje poshtë kur shkojmë atje, tani e këshyrim a... Po, ja po mirë. Të që se me pak ma. Ka gjithë taksirate, o, besart. Hajde. Hajde, ka dale. Nga më që tash. Nali pak shtu. Që që lulet, që kafën. Pre veç pak, Afrim, oh, oh, oh. Nga më Te që tash. kopri që të kofër, ama që të, a pritem bre? Hajde, ka dale. Që ashtu. Që këto shtu, ja që shtu, shtu, që ashtu. Sa mirë, po të rrimë. Nga më. Që api din sanët edhe ti kësajde, ha? Pa i pej zorit, po duhet mi mësu. Mos u gut, kur të hish mrena që tash. Bënu burr, mos fal pa lidhje. Femna din ka njëherë fjalën e fundit me thonë të parën. Ajo bëll mirë që po zgjelezejka. Kështu që, kfjello. Po thu mira. Paj, A mund si kam qef që është të vërda Afrim, veç hajde. po s'ki qa bën që tash. Femnat janë qështu. Hajde, apo më preti, Po, po, edhe ngëm. Kur të hish mrena, mos harro, më fal. I merr lulat, i qet. Të thotë, Taram, ati i mshefësh pak. mi thonë fal. Po, po, më fal gjithë qysh, aty qysh. Okej. Që tash e ke bu pak bërllok, që pas ke bu në s'pedi, po, U bo, që tu jem të të prit. hajde u bo, prit. Mos gabo, Po, Danke. hajde. Hajde. Danke, jo, faleminderit, hajde. Okej, puna por mi thonë fal. Puna por mi thonë fal, hajde. Afrim, bë ma halal se ta kom hup ditën, sens nuk e punu sot. Ja, ja, mos tani. Ah, dhe ja ki borxh se më ka pru njerë me kerr. Hajde më sanim ty. Hajde. Ngëm besart. Erulli më thirri prum më kallzoj. Qa të kish nevoj, kur do që ki, në dytë natës, veç ma qel telefonin në dispozicion tonin jam. A u kry? E di, Afrim, e di. Hajde. Kaloj shumë mirë. A po dërë edhe diçka me Jo, jo, jo. Për një me. Hajde. Shimi, hajde, tëmë. Allo, Afrim, Allo. ku je? Allo, e, që është të pi kafe, shlirë, pa gajle sot. Ani të boft mirë, Afrim gëm, do të më ma kry një punë gjithë qysh sot. Hajde, për hajrë. Qa ka ndodha me qu të mjeku, a qa u bu? O jo, Afrim, nuk kam uh, nevojë kur gjo heq, po veç është një punë urgjent që a mund është mu qu edhe me shku deri në aeroport. Aha, e qa u bu, pse u fol me zot, çka është vogël o burr? Afrim, me që ashtu është puna, se është dona këtu edhe nuk ba me marrë vesh. është një telash diçka, a mund është? Aha, aha, aha. Ani, ani. Vjen i farë qike sot, pishto të gardit. Edhe nuk e di as në sa ora vjen, as kur, as hiç ku gjo s'di. Veç është ideja mu qu me njëherë edhe me shku me mërit ti para saj. Dosti jem. Pa mo, qa ki t'ja qika? A je i martu me ta, qa u puna? Afrim nuk ka momenti që tash me burë me folë që si kam renët me të kallzu dhe me ta spjegu këtë punën. A i të marrë vesh? Unë unë besar dhe qështu nuk do vëlloj, me lujt me dikan e me dikan kështu dy qysh s'po më duket bash bash. Afrim, Afrim, veç, a mundesh me m'nimu pa vetë heq bre? Të kallzoj tani krejt qysh u puna, veç shko, qu shko, ma shpejt. U kry Besart, veç po të kallzoj që veç për ty, se për tjetër kanë ty be kështu si unë. O, s'o dush pare t'ja, veç shko kryma këtë farë pune edhe prit deri sa t'thirri unë, o bo. Hajde, çama, a me qua si letre, me emën a qysh, qysh e ka emnin? Mos harro me i thonë që Besarti ka shku me, i ka gjetë dajt, familjen e nonës vetë pështjellja diçka. Hajde mos tani, unë ta qoj foton e saj edhe emrin e kom Melisa. U kry, u kry Besart. Hajde, hajde, shi. Hajde që po nisna. Hajde dosti jam, hajde. Hajde bit, hajde. Kafe mos me të lënë rahat me pi o burrë që edhe karrikat kapët edhe ku. Hajde o Afrim, o Afrim. Hajde burrë ma shpejt, hajde. Qa bone? Qa bone? Dost kom, jaran kom, çka dush kom, veç a munesh me taku Donën. Pse, qa bo, qa ka ndodhë? U taku Dona me Melisën. Edhe? Edhe nuk e di o burrë, as që kanë folë, as që kanë bo, për që ata e kam takofti me Donën edhe dhe gjithë qysh që do të më taku, më sqaru kjo farë pune. E, kur po thomën e mos ha me dy lugë? Afrem jo sot. Jaroni jam, jo sot. Tjera hajde gjerota, veç a mundesh mu taku me Donën se kam nevoj se keq ashtu puna. A mundesh me shku? Qa me bone, qa ko me bone? Veç thë që do të mu taku me Besartin me u sqaru kjo punë se keq kuptim është. Veç tako me to. Hajde shimi, nimi. Hajde. Besart? Qa bo? Qa ki kështu? Afrim, qysh, qysh ke hinti këtu? Me Melisën erdha se ish met në aeroport. Melisa është këtu, ha? Po, salon është. Hajde kallzom qa u bo, qa ki që tash? Kurgjo, Afrim. O Besart, qërë mu, hej, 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 fillu, qa ki? Fol, O, Afrim. Bu- Burim, qa burimi? burimi loje. E ka vro atë ganin. E ku burimi që tash? Ka ik. E ku- E ku në qu në kufi, në Preshev. Qysh ndodhë, qa u bo, a, a, a ju ka pa naj kush, a qa u bo? Po sonde, Afrim, ka ndodhë që tash, ma herët ka ndodhë. A ke naj kush, a ju pa naj kush, a? Erolli. U Afrim, që ka me bo, që tash? Ngom, qetësohu, ngom, ngom. Besart, Besart, ngom, qetësohu. Hej, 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 qetësohu. Hajde, shtriju pak qëtu. Hajde, shtriju, edhe pritëm qëtu. Shtriju qëtu, qëtash në kthejna. Afrim, ma ke naj kush jashtë? Jo, jo, jo. Na. Qa e qëtu? Qa është kjo? Kur gjo është magnezium, vitamin, me të shliru pak dhimt. Ka kush të sjell ke? Ja, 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 hiq mos tani ti, rrej rahat për atë punë. Afrim, bre. A kishe mujt Bile disa të më zënë gjumi me nejtë qëtu. Po, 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 unë e sonte jam këtu me juve, mos tani. Unë e rri. Hajde shtriju, shtriju që të Hajde. Që të kry që atje? Hec. Besart. Afrim, qa po ka maj kosha? Jo, jo, hajde, hajde qu. Hajde qu. Që? Për këtë që erdha. A kishe flajt, a kishe pushua? Po, po mirë, Afrim, kom pushu. Te a ke mujtë me bo, na i sy gjë ma heq. Po, me dhe ka sa bojsh aty, dikur isha kotë edhe une. Më bën halal se të kum lodh, Afrim, atë dy. Ja, ja, mos tani, të kum kallzu njerë, shokët janë për qitë punë. Hajde o burr, hajde mos u tut, s'ki nevojë mu tut, ai më kon policia për unë kishin ardhë, po qaj, qaj e bo kështu. Hajde, që shtu kina me i. Të marrë ato. Hajde, shkëtë. Mrama djem, qa më të në me pi? S'po din, na i lëng diçka, çka dush. Okej. Lang, jo më s'far langi, sonte po pim pe hekum të keqtit. Bena një dy rakia të shtëpisë, a munësh? Faleminderit. Nga Besart, ka ndodhë që ka ndodhë me Donën, do më thonë, u kry. Qëtash dush me këshyrë me Lica. Qika ka ardhë pe jashtit, ka rreziku për me ardhë në Kosovë. E di bre, e di. Po jo, jo, s'pe din se ajo i shkon në aeroport të nejtë. Se mu ku me dit, ishe ku me ndryshe. Faleminderit. Hajde, për, për të mirë. Ta djegi pak, ha? Nuk e di, o Afrim qysh. Kallzëm ti mu qysh mundet me harru njeri dikon që ka të sillë është gjithë çka ta kujton qatë njeri. E di be Besart, nuk harrohet me njëherë, po jeta të mëson qështu me vazhdu. Afrim, ka po sjellna, jam të e lëndu dikon në punë. Jam të pru veç probleme. E di, e di, po... Sonte shliro, Besart, pe knaqo që po t'rriti muzika këto, hajde për të mirë isha, hajde. Faleminderit shumë, e kam një urim prej shokut tem Afrimit, që e përshëndet Besartin shokun e tij, që e ka ditëlindjen, du me knu një baladë. Faleminderit shumë. Besart, boll të pi, hajde po qomi, boll. Veç edhe ka një Afrim. Ja, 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 s'ka ma edhe ka një. Jo. Duhet të jam veç edhe ka Ja, një. ja, u kry, jo, veç, asë. Qysh që po të Afrim, Po trend, qysh je? a u lodhe? Faleminderit shumë. Besart. Qysh je? Nuk e kënoq. A kalove mirë? Super. E pas kalova me pi pak si shumë, Afrim. Qysh po knejsh e ti? Bim edhe dhe ujë me që ta pjavna. Edhe ka një, ej, edhe ka një. Jo, jo, Besart, Veç edhe një, Besart, Afrim, veç edhe një, Besart, Afrim, Besart, për hatër tem. Afrim, veç edhe një, që... A pe pinë edhe të një. Ja, s'muj me pi. S'pen se kë ka me kënu burë. Veç edhe ka një, hatri me, u kry, që u kry. Veç Besart, veç edhe Boll që. se këshyre që je bo. Ja, ja, mirë jam, që mirë, mirë jam, tash, tash edhe pak kënaq. Në jam shumë mirë, që veç edhe ka një. Upa. Veç edhe ka një. Djem, kena kalu sonte shumë mirë, me m'ngu mu, edhe ka një e keni prej meje, edhe hesni në shpi, lene me që kaq mëse preshni. Amon ju kam. Se njeri që i din thanë. Amon, edhe ka një, edhe hesni djem. Hajde, u kry. Afrim, faleminderit shumë që këtë sonte. Faleminderit Besart, për teje. edhe një herë urime ditëlindja, i bësh 100 vjet, e nëse ka mundësi pini shtu edhe hesni ka dole. Shumë faleminderit. Respekt, vëlla. Faleminderit shumë. Faleminderit, na ke kënaqur, a? Shnet. Si me shkull këtë zemrën të Qashtu bash mua shkam dhem Ma mirë mbytëm zemra jem Halal ta bëj me një herë oh. Pini qëtu edhe hesni, okej? Kalofshi mirë Nera të rritë. Hajde, Hajde, Ciao, faleminderit. ciao, ciao. Afrim. Qka kena full sonte? Kena full. Po. Sonte kum pi për dorën. Hani be Besart, hani, hajde. Amo që ke histori që të mshelet, Afrim. U kry, hajde, hec. Veç, Amo... A shojmë edhe ka një Ja, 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 ja. Veç edhe një omër. Ja, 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 ti, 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 burr, qysh me shku në shpi, ti, apo do me na myta? Ta kështë shë bu, hajde. Çfarë një më, hajde. Afrim bre. Melisa. Këtë jeta nuk më ka nejtë nga ti, shkoj jeta mas meje. He one? Taj. Ti, ti ke u vetëm pak, paj, kur së vonë mu këthy be Besart? Kur së vonë mu këthy? Hajde ecëm, hajde, hajde shkojmë. Edhe një sen. Ka dalë, veç edhe një sen. Qka do që i bën gabim një jetë? Dije që njeri kur të zohet, qohet ma i fort. Gjysh. Që të farë pleq, me dë filma, me dë farë fjallë, me dë farë... Afrim... Rakia, rakia veç t'i bën këto, të bën pak filozofe. Ti shto. Hajde, ecëm ka dale, hajde, hajde, hajde. Jo, na ecëm, ecëm. O si me shkull, zemrën trup tem, o ma mirë bytëm zemra jem, o ma mirë bytëm zemra jem, o tani lem. Qysh ke bre? Po të shkon zoni, ha? Shkën, Afrim, shkën zoni. Qa u bu, qa u nale? A ti që është ma e keqe, Afrim? Qka be Besart? Kur dëm dikush edhe të janë zine jashtë ka të jetën. Hajde, filozof. Nesër, ato me filozofu nesër. Nesër, hajde se po shkojmë. Hajde. Hajde. A tha, ka flejt me Lisa, unë. Paj, edhe me pas flajt Besart, veç me lëndu, mos e lëndo mo. A u më në vesh. Hajde. O dikush keq, pas kanem. Dikush Afrim, inshallah ju ti. Unë e ju, amo... Ah, Hajde. Ah, as di unë. Alo, Majo, Majo. Kadal. Zhele Afrim, zhele Afrim. Afrim, kam do që këtë janë të më këshyrë. Kush do të këshyrë? Krejt që ha burë, kafe. A përshaj, jo burë, njeri të pi kafe për veri, këtë të këshyrë. Si, po më duket që këtë janë ka e dinë që tash. Ja ma burrë kthjell në atë pi kafe, këshyra, as tesha s'i kum ndrru pej prumshit, hiq. Qështu me tesha, kum ra me tesha më qutë. Se s'po ka i tjetër punë, veç me të këshyrë ty. Afrim, s'e di, sikur me ditë këtë njerëzit të më këshyrë, me ditë që ka u bo, që ka ndodhë, o burrë. Po qa u bo, qa ka ndodhë? Qa ka ndodhë? E din ti fort mirë qa ka ndodhë. Po ti qa ke bo, pra? Jo, nuk po gjo, po... Re burrë pe kafe, me sabah po më këshyrë, aj po më këshyrë ky. Që telefoni po të bënë? Kush ë? Edhe atë natë më ka lënë amanet që me nejtë ngat nonës të vet. Edhe më tha që a mundesh me shku me e pa pak se është ka mërzitë. A i tha s'kena vakt se pe këshyrën kush për na këshyrë nëpër lokal. Hec, qu, apo qu me me shku. Hajt. Hajde de. Nale burrë, nale. Hajde. Nalu, Besart, nalu. A je i sigurt? Për çka more? Pa jo, burrë, herën e fundit apet që na bu në nxurë altin, na bu një pak problem, ai s'po du në problem, që ta, qëto në me ty jam, po. Jo, pra, them se besoj që ka fol Burimi me to inshallah, nuk po më pret mo që ashtu, se unë s'e di. Unë, ne. S'ko që thët. Hajde. Hajde. Me Donën s'je ni, jo mo. Jo, Afrim, s'jam ni. Edhe jo, që ma thu? Jo, s'ka mund me konë. Veç janë një sen po ta thëmë. Besarti. Jo që po ta thëmë, po, po hi garant. Me bu, me pas bu qitë punë, shlirë unë e sot ta nënshkruj, unë e maj burgin për to. Shlirë sot po të thëmë. Besarti s'ka të bëj me këtë punë kurgjo hiq. Qikaq. Garantu unë e ki. Boll, boll, kësi filma turk, boll para stacionit policisë, boll mo. Afrim, faleminderit. Pse, se jena të shku për gëzim, Besart. Oho, po, po, po. A vazhdojmë? Po. Hajde ju për para, unë për mas. Hajde. Hajde. 3000 epizoda i ka seriali. Jo, që është, unë jam moj vetit për burrë, që e flinja, O, apo në, olër se të kallëzojnë e kjo. O, Afrim, Afrim! O, Afrim! A më bën halal? O, Afrim? Halal. Të ku më nu, burrë? Se janë çelësat e pronarit, falenderoj e për meje shumë. Qato që ka në banesë merre ti, s'ka gole. Besart. Me Donën s'ki lidhje të gjakit kurgjo. S'kom mujtë me të kallzu. Shimi mashkull. Hajde.